Vetë, qështu, a? Taksirat her tjetër shkëm bashkë. Leta ndjekim. Këto pamje të mrekullueshme në afshati i Vaj i Kaçanikut janë vend ku rriten dhe shërbehen trofta të freskta. Miqë dashur të arrave tona, përderisa herëve të kaluara ne kemi qenë për arra të ndryshme duke sjell kultivimin dhe kujdesin për produkte të ndryshme, se radhe kemi ardhur për të bërë diçka krejtësisht tjetër. Do të flasim pak për kultivimin e troftave, dhe jo vetëm, edhe shërbimin e tyre më pas. Aquafarm është një metodë e cila shërben për le të themi për ndërtimin e produkteve apo ushqimeve, kryesisht atyre të cilat janë të rrezikuara. Dhe në këtë rast ne do ndalemi tek prodhimet e detit. Mirpo e dim gjithë që Kosova nuk ka një det ku mund ketë peshë të freskët dhe këtu janë ferma të ndryshme të cilat shërbejnë për prodhimin dhe riprodhimin e peshqve të shumtë. Ne kemi ardhur në një mini ferm të vogël këtu për të parë se si shkon në gjithë procedura, por si funksionon kjo puna e troftave këtu në Kosovë, do ta ndjekim në vazhdim. Restorant Trofta në Ivaj është shtëpia e një numri të madh troftash, të cilët ato veti rrisin dhe kujdesen që tek faza e qitëzimit. Takohemi me Eugen Saracinin, i cili vendin e trashëguar brez pas brezi e vazhdon të drejtoj ai me njohurit për troftën, por edhe për shërbimin. Na më shpjegon pak për këtë punën e troftave, si funksionon, çfarë lloj peshku janë, edhe arriten këtu në Kosovë. Po, këtë peshk rritet në Kosovë, që peshk e do ujn e me pas të ftoft. A është kjo burim që vinë prej mali? Po, këto janë të gjithë me ujt fishë, me ujt pastër, të molët. Që një interesant, për nësë kisha pas një trofta, shtu gjatë rrugës. Po, sa janë këtu, sa loj, sa copo, se sa numra, se nja i numëroni? Për afërsisht, këtu me numra nuk mujna me ditë, po për afërsisht më dhe më konë dheri në 600 kg. 600 kg. Në gjithë bazenat e tërë. Shumë mirë. E ti pak se këtu gjitha ndë shofim trofta, apo jo? Më trego pak, kur ja ke fillu ti të mirësh me në këtë? Ne ja kena fillu në vitin 2008, e kena morë si monster, i kena në rjeqë bazenin e parë, i kena morë 37 peshë si monster me provu apo rënojnë, edhe ka posë sukses, edhe kena fillu gradual të morë e ma shumë, edhe kena fillu si biznes si restorant, nuk e shqit pjeshkur në trofta të pjekur, në furt druve që e bojnë. E kuptoj. Ju kryesisht e keni për restoranta? Po, për restoranta. Nuk është se e keni për shqitje këtë të tjera? Furnizojmë edhe restorante tjera për shqitje dhe furnizojmë edhe kështu more me kilogram pjesë të familjet. E kuptoj. A është e vështirë të rrisish troftat në këtë kushte? Verës është pak ma vështirë, se këto e dojnë ujin me më konë ma iftoft, po për dimër është shumë letë. Êshtë shumë letë, dhe më thënë duen vetëm ujin e ftoft. Trofta e dove që ujin e ftoft edhe i pastër. Edhe i pastër tjetë. Qfar tjera duhet kënë këto? A kanë ushqime? E kanë ushqimin e vetë, marruat për pjeshkut, janë kokrat vogla të koncentratit, ato i ushqejmë dyherë në ditë me ta. Shumë interesantë në fakt kjo. Sa rriten trofta? Sa është masia këtyre? Po këtu të na kena mujtë me rritë dhe në 6 kg, mas shumë të. Po mundet me shkua dhe ma shumë. A ka ndo një të madhe këtu që është që më rrinë dhe në 6 kg? Ato bashkë më dojtë ju, nuk janë. Nuk janë këtu. Po, a i nxenë nëse rriten atë shumë? Të kjo pjesa atë për bazenit? Po, i nxenë vishë nuk duhet me idion me peshtë vua, gojnë ato peshtë më dojtë se e hajnë njëri tjetër. E hajnë njëri tjetër. Mirë, kur rriten, do me thëmë troftat, kur është ajo pjesa e qiftëzimit, a mund të qymë kështu? Po, është sezonën e pranverës. Sezonë pranverës? Qiftëzimit, po, do të mi muar vetë, do të mi qiftëzu. Vetë, si ndodhë këtë që ka më interesën shumë? Po, ato pjeshku nuk mundet mu qiftëzu kështu në bazan, për dalon për këtëmve të rejkave kështu. Okej. E në bazan do të mi muar moshklën edhe femnën,
mi shtrydh dhe mi don në për vende tjera, në për kategori tjera, në për bazene tjera. Oh, wow, shumë interesante. Po është procedurë e gatë. Për... është procedurë, si, sa shkon kjo procedurë? Po për me qëvëcu, mundet me shku dykon e 5-6 muaj, për me pas sa të efektin me dalë pjeshku, ta manë që do të... Si që duhet, apo jo? Wow. Se kisha prit këtë në fakt, qëfar detaj të tira ka? Prej vjezës, deri sa të bëhet 400 gram, i shkon 2 vetë. Okej. Okay. Që 400 gram ne e përduar mi për porcion. Për porcion, këtë pastaj. Dhe me thënë, ju i meni troftat në, letemi, vendet të ndame, shtrydhen, del qëfar del edhe pastaj, qëfar ndodh? I gjuni... I dojmë kategorit ndryshme, edhe i përduar mi ato që jam atë më dhe, i përduar mi për porcion për ushqim. Për ushqim. Ato tjerë i rritmi. I rritmi kështu për qefin tuaj apo? Jo, i rritmi disa të bëhen të gatshëm për më shërbim. Ah, e kuptoj. Pastaj ato normalisht rriten normal gradual. Po, normal me çat si, me çat si kokë. Po. Po aja del juve që edhe ta furnizoni vendin, edhe ti furnizoni tjerët. Po, ja dalim me ato këtë. E mujna me furnizuar edhe restorantin tonë, edhe restorante tjera, po edhe familjet që ka morin kështu me kilogram. Ka edhe familje që marrin? Pa, morrin dhe me këtë. Okay. Shkojmë edhe taj tjetëri pak qofim se si është. Besoj, unë, a ka një kohë që jetojnë troftat, a ka një kohë caktume, që të me thëmë para se me i qu, me i gatu. Si funksionon këtë pjesa? Sa gjatë jetojnë troftat, nëse mund të themi kështë? Po, na për me shërby, i zojmë mëngjes. Okay. Pesh që këna mi përdojrë brena ditës. I zojmë mëngjes, i pastrojnë, ja vjek me të nëzot, edhe i përdur mi për mi shërbi, për mishteri. Po sa, dhe me thëmë, ka një kohë gjatë, për shumë njerëzit jetojnë në këtë unë gjërën 7-10, 10 vjetë, 90 vjetë, 100, 10, 20 vjetë. Po. A jetojnë troftat në një periudhë të aktumë? Për këta nuk mëj me ditë. Nuk ka sa mundët me jetu. Asun me thëmë drejten se dhja bona një piti ignorante, po isha shumë kurion, të ta shofë këtë informacion sa gjatë jetojnë edhe si jetojnë. Dhe po, për kuriozitetin tim dhe tuajn, troftat mund të jetojnë nga 3 deri në 5 vjet, në rastet më të ralla deri në 7 vjet, duke u mbartur edhe nga faktoret ambientit dhe ujit, që siç e tham, duhet të jetë i pastër. Nga ana tjetër, Eugeni po më tregon që kjo nuk ka qenë lehtë, sepse gjithë këtë punë ka nisur nga fillimi, aty ku nuk ka patur asgjë. Pyeta pak në fillim, ti a ke nisur shumë herët apo jo? Po. Shumë vite. Si po shkon puna këtu? A është e lodhshme? A ka në njërë të bajkundës? Puna është e lodhshme, se kush e dhe biznisin e gastronomie, se dhe sa e lodhshme është. Kjo biznis si tregova ka fillu në vitin 2008, ka fillu me 5 euro, një kozëm e një lëpaltë. E kena fillu me qika është mundësi sa kena pasë, venjen e kena pasë, është i trashigum nga baba i prindit, edhe kena fillu me qika që sa kena pasë, tu punu verës, investo dimri. Punu verës, investo dimri, dhe sa kena rrit në që ditë që të të. Dhe pretendojnë a me shku alam e lartë. Normalisht ju keni këto bazenet e vogla, edhe restorantin e keni, po edhe bazenet janë vogla. Nga ala tjetër, a mendoni të alzgjeroni që ta bëni që ta manë firm të madhe për trofët? Po, këtu ka ujë shumë, buron ujë shumë, e menojnë a alam e shpu, se ka pjesë që ka ujë shumë. Edhe menojnë a me zgjeru alam bazenat, edhe mi do kategorit ndryshme me pas 10 gram deri në 5 kg. E kuptoj. Që mund t'i shisni pastaj edhe në tregun në gjithë Kosovës. Po. A kërkohet shumë trofta nga njerëzit? Kërkohet shumë. Këto njimin Kosovë për peshk të mirë, e kanë pa edhe njerëz që është peshku i mirë edhe e garantojnë atë që e bëjnë atë shumë mirë. Okej, shumë mirë. Ne do ta shijojmë pas pak, që nëse stam diçka tjetër për troftat, për mënyrën se si rriten, besoj i tham gjithë apo jo. Po. Shkojmë pa pak troftë aty. Për ta provuar dhe troftën e freskët drejtohemi për tek restoranti dhe shija ishte. Atëherë ne siç e tham, hyrëm këtu për ta provuar dhe troftën që rritet, normalisht që shitet gjithandej Kosovës, por edhe konsumohet në restorantin që jemi këtu. Dua ta provoj sa e shijshme është, sepse kështu duket shumë e shijshme. Kontrollojmë nëse ka diçka. Dhe gati. Definitivisht duket e freskët edhe shumë e shijshme. Kështu që kjo është
për shkak të kushteve në të cilat rritet edhe që kërkon ambientin e pastër edhe ujin e pastër. Kështu që na bëf mirë. Kjo që pam sot ishte një nismë familjare për të krijuar një mini ferm për shumimin e troftave, ku pronarët e shpërndajnë për një numër të caktuar klientësh. Por shumimi i troftës ka filluar të praktikohet në Kosovë. Nuk ka ende shifra konkrete nga autoritetet se sa janë prodhuar për këtë vit, por ndoshta zbulimi pritet të bëhet në fund të vitit, ashtu siç zakonisht bëhen bilancet financiare.